Ku jeni shok Kosova Gaming TV. Ja të lojt këtë lojën këtu. Cëllën lojt së mundi me atë qëllu Call of Duty Nishin. Ta përvajmë. Nuk është të optimizu në përmindal 7, por në bom pak probleme. Ta është mundon me ingjizu kështu me tjetër metod. Se na e në Kosova Gaming TV. Opa. O e kom edhe këtë mitralizina? Bra. Shkena të bohë, qysheni animit, të shpofdoni pse që kjo loja vjetër. Një epizod me posa dhe pi lojës vjetër. Shoki këtu ku kam vetë. Që kjo është shumë ma mirë sa ajo atje. E murëm këtë objektiv, aha, këtu me në dojna me bo. Me qitë, ta shina këtu me këtë rafal, i qajnë e tërë. Gjermant. Trrrr. Miro. Opa. Oshtë muzika copyright, për ato s'po njetë. Shumë hi, këtena, këtena, nësë të të më shku. Ku maru këto misionet dhe shkullon lujte, papa. Papa Amerikano. Këtë dhe të me kapërcune, sa edhi. Jo, pse? Qeve kodir, aah. Mos të kom blion vend, o po të vërmen që këten... Gjerman të të nuk kanë. Se dija, disa vogën bom të këtë grafika. Sholaj, u gjiru vetëm kjo që shduhet. Se... Po vinë parashutat, po vinë britishat. Defense, s'ka të unë defense, të unë është ataki. E Call of Duty 2 që i ka më konë të avan krejt që shduhet. Qëar optimizimin njerë, që shukon loja para... Kjo u konë 2003-ën. E ta shumë e lutë Call of Duty, e po qëar grafike ko. Me apo os kom lën vën, o pat për men. A dhe mërë mo? Kotër të përre. Që kjo dera qëllet tash. Tash o këtë mi vin. Ushtar të mi. Hade. Please open the door. Thank you. Qaj kusht objektiv i ri. E qovë. Nërë e qovë. Pash interesant për mjerë. Retro game. Në Kosova Gaming TV. Opa. I këtume. Për para që që shukon energjia këtu në Call of Duty, ata është vetë mushkët. Ishtë ato kështë fryma e nalët e shkartek. Ta shumë të, opa, që tu kryet mapa? Sa misioni vogë, lukon? Pas 3 minuta. Ose jo, atje kryet. Po, këtu kryet. Next level. Misioni dytë, të qopë. Loa, please to start. Unë aksi pas në minuta me bo edhe që mushëm HP. Vos kom lën, a me vazhdu këtë lën, shkru një koment. Vos kom lën ven, o pat për men, që njën. Që kushtë? Oho, që ku me jenë. Shpeta, ma shpeta, ma shpeta, ma shpeta, ma shpeta, ma shpeta, muvet, muvet, muvet! Sorry guys, a kytë të ma marrë këtë ekipën. Hajde qële. Yesha, ue, ue, ue. Hello, Germanian. Rose, shajze, shajze.
die du umlädt hat. Se di që shkemë shumë edhe s'po e di që di kushinjës ti s'vune me po ju. O s'kom lën ven, o po t'për men. Pik, pik, tuj. Okej. E dim ta që me shkur që knera shkajmë që t'shtut. A, që avek me njerë mi trolezina. Ti du unë letrat, ti du unë letrat. Ta është bërna ty, mos e kopjat, tu berin. Qështë kumë prit zavar. Më imi po sot 2 epizode, ju më këshur për 2 dit. Se dija ju pëlqene, lo këto e bëj sot. Edhe që se shkruni aty lajka, që se ka shumë dislajka, sene, bene. Qyri mos me pas dislajka. Qyri me bo ma shumë lajka. Lajka. Hala ti gjalla. Që kjo pushka e ka një t'kej që nuk ka rëdhu. Pa i arqit kërraj plumat. Pa i hek krejt gjerman. Nuk mund është me bo reload. Trrr trrr trrr. Trrr trrr. Grosse shajze. Që kjo është pushka ma e fort në Call of Duty në shumë loja tjera. Ma bon, unë e kom frajer. S'kom kjer, s'kom kjer, s'kom mas pare. Qëta që të shku me kështu me taktik. Shka fluturu. Se ti shkolla shumë të elmirë se... Me bëma s'u dalë, mirë ku me kajtë. Rekë si du t'mi hekë. Që jeshtë zënjë të helikopterat. O s'kom lënë ben, o po t'për men. Ta shi i me la fatë trrë trrë trrë. Ta shë aman energjin këti, në? Ta dy pluma i paska kjo pushka. U shku në luft me push pa pluma. Unë jem trim. Pa be pa pëgjus që kun pas trima. Ta shok shtu të mandu kur. Ta ulli edhe pak kamera. Filtran tjetër se kyma qëkua që energjin. O s'ko blan ven, o pa për men. Që të e bëjna me epizoda. Që të rrugë alaj mën mën. O, sa gjerman. Të jemi fashista, në jemi nazista. Në jemi komunista. Shumë për qona. Një ka bimi vogër, mu i me shku. Me tek shok, me tek! Ti kry, opa! Ta kry me unë emision, pjene sa e kina opti. O s'kom lën ven, o pat për men. Sa kon ishtë me gjyë bomba, bume! O, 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 e në qi e vukat kuqin. Marma këpë? U kry. Misioni për sot u kry. Nën minuta këtu e nga të gjiru. E në dizet e dishka sekunda. E s'kom lën ven, o pat për men. Se di që ishka më bëndo kjo, po e di që po të mirë. O krej. Kërë kjo general e po. Mirë, mush t'lu ma dhe kjo. Këpëja, ti du unë letrat. A dhe dhe zaplusha?
Floj. Next level. Lodi, popritat. Popritat, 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 popritat. Večet misione krenala. Francan. Francije. Možda tenka vin će omanjme. Kto kolo vjutat, ali letar je učit fundi, no? Tadini. Minimum letar. Što dimnit ku skišim šave bo. Škola kuro kruke prepara komponuren YouTube, po komponu, po konfiolen 2009, 2010, 2009, me tjetër kompani. Që smuj me apërmaj në emrin se është drejtat autorve i kanata. E nasi kina. E përshonë dhe kryshe punë për sot qëfa punë të hepshin ato edhe mu YouTube. Kryshe bëjshe përshonë video. Ta është atje du të më shku. O, tenki. Unë e përsho pëse kishe mu e kë energjia. O, e jam i kua kë. O, s'kom leon men, o pat për men. Ku najni të gjujt më një qikaqë? Ku ku sa Gjermani? Shtriu, shtriu, shtriu. Se ku në ditë qikaqë që dulin? Vagi loja si lëshoj shumë. Këtu, kjo e komandanti, komisari. Ma i malë sune një. Pas këtëka. Shijemi në video nashëm. Objektiv complete. Objektiv complete. Ama pak to. Tatu majmonin. Ashtë se keni pa në shatë gjusha pak kide. Po, munon që mi hek, mi tërhek. Që aja me në arun. Aja ka do në mu, a veç për do në një lekt. Shatësi. Sa që në moni në shofi kima hejk sot. Zohë që aty letrin. Kjo e ka 113 me plëvuma. Sko atë si tjetë. Që aty edhe me shku tash. Ta nga di shku du të më këthim ku kem misionin e po. Du misioni i po mëma. Që kjo është i tre. 1-2-3 misioni, 1-2-3 kjo. Kjo video quhet misioni 1-2-3. Titu u letrat, titu u letrat. A dhe një mori u këtina? Gjermani për Gjermani do të ikë. Oj ush, shok, stjunim. Dhe i shur Rambo 3-shin, ku rrinë aty ma të komisari me vetë. Ma të general që është dhëtë. Ma të komandante se general të është. Edhe hune po hitë se si kësë jakom tutën për kujna. Shqyqyr dhe tash për kujna s'kina dek. Për matu tje vazhdojmë tash e këqyrim shakina bo. Titu unë letrat. A defens kije. Qëtë kombi të... Shijem. Si shpet e shpet i hekëm. Ta rrët jenem të të më shku të mjek për me snipe.
Čovak je kustao sam tim, tim skipe se. Če ti oni zovu što je tamo, tamo je rezerv se vina, ali tank sam moj moj. Jok, tu bez sam skot tank, daš me stavit, dok me kun umir. Pa će ni snajpa, ti je ti štetan. I ja mi koga kukne na to mi dojt, bravo. Če gdje nam snajp, će ti je nas, daš ju kao zaj. O, pa nima tanka koga tom prit. Šima. Puši je naš mir. Koji nima German? Če? Če ko će ti nam taj me snajp napravit? Da še malo ne tu snajpil. Ćemo na trebni. Oh, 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 oh. Mi kod jena. Čekao što je snajper isti. E pot. Ako džuš, ja? Opa. Ova zda mi ne da to. Joj, ja mi poštoj. Špetoj. Naravno što je muše, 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 muše. Čekao što je. Iki. Ima, opa, opa. Normal, ću ću far fizike ga poskoj lera, tu me trajta šaka dal. Što ću svar filim? Škrujeni ja me važdu, a jo, po ne važdaj. Se šupom pelčan Call of Duty. Ti tu uletrat. Ove, a piktujt po džuni, a? To je na to raketa, ću što to... To zola me ce kotr. Ni du tre ke misioni, ni du tre. Taš tu šok ne enda pravim, će kjeri. Per her par, kolo ti ti ću sa špetu ipan ti veta. Če ti ti to ranki. Opa. Naram mu. Tve? Šok, možda vam je bol like, share, comment, subscribe, šije mi na video našem notem, kompinač ljenu, ali koji treba misione gdje na ovo sot, šije mi na misione taj rolo, škrunija me ljuda, jo, se dio ju kapljuću, pojeba svoj ću ju kapljuću, što će retro game podupak, mi u koji tu, koji je na konf mi, šaki na ljud. A znaš mir, mir znaš. Štut, buć, e, k, i, n, i.